kan. E keni të qartë juve të fjalin që është këtu? Paditi pretendojnë se Pala e Paditu ka ndërtuar që në vitin 94 një godin, tre kate, dhe ambient e ndinë se Pala nga organet kompetente në një tokë ngjitur me pronën e Paditëve. Me pronën e Paditëve. Këtë këtu e ka nëmizuar ministri, ku morëm takimet të, e tha zonjë, ju lutem, tha, ku të vi për mbarimi, ti tregoni vendimin që është i gjukatës. Ne kemi... Moj bizoj. Hiqe dorën. Tash s'po vendon, tash nuk më sakon më. Hiqe dorën. Po të prek. Tu ta çakoj. Atë do të thotë do marr vitën 965 metra. Ai sa do të jeni ka të bëni. Po haqë, s'do të prek tu shpo ta caktoj unë atë. Jo, ti ta caktosh ti, do të ta jem ne me këtu. Ne di bishma. Ti e shko. Ai bishma. Ne kanë. O jo, ti e di. Ne kemi më. Po ke pa të tri. Hiçi durdasaj tjere.